Mirëmëngjes, zonja Tabaku. Mirëmëngjes dhe faleminderit për ftesën. Si ju duk ajo që parë ndodhi dje me arrestimet lidur me inceneratorët, e pritshme apo ndoshta prisnit të tjerë individ përfshirë? Së pari faleminderit për ftesën edhe për mundësinë për të diskutuar për çështjen e inceneratorëve. Unë do të them që përket kompetencës ka nisur një betejë për inceneratorët në 2016. Në kuptoj se sot shumë persona rrahin gjoksin se çfarë ka ndodhur në këtë proces, po besoj që ka një memorie historike dhe ka informacion se kush ka folur për këtë temë dhe kush e ka denoncuar këtë temë. Me kërkesë Partisë Demokratike është ngritur dhe një komision hetimor në parlament që unë e drejtoj dhe kam bërë një interpelancë po në emër të Partisë Demokratike në shkurt të vitit 2018 për këtë temë. Gjatë këtyre 6 viteve e kemi denoncuar në mënyra dhe në forma të ndryshme. Kemi qenë edhe tek inceneratorët, tek Elbasani, tek Fieri, tek Tirana, për treguar që në fakt aty nuk ka asgjë përveç Elbasanit, në fakt që është i përfunduar, që në fakt nuk ka asgjë dhe nuk ka filluar procesi incenerimit, dhe që është një nga aferat korruptive më të mëdhaja që buxheti i shtetit do të vua jo vetëm sot, që është duke e paguar rreth 400 milion euro, por dhe në të ardhmen, duke pasur parasysh kostot e fshehurat e inceneratorëve dhe kostot që po transferohen në buxhetet e bashkive dhe pushteteve lokale me tarifa të rritura, por njëkohësisht me tarifa që pastrimi që pagohen nga bashkitë përkatëse. Unë gjykoj që dje ky operacion kapi një individ të cilin ne e kemi pjesë të padisë tonë, por që ishte thjesht një dhjeta e asaj që duhet zbuluar akoma. Sot përpara drejtësisë është zoti Lefter Koka si ministri i mjedisit, po zoti Lefter Koka nuk i ka bërë vetë asgjë nga procedurat. Unë e lexova të gjithë njoftimin e SPAK-ut dhe me sa kuptoj janë dy element, pjesa e procedurave që e kemi denoncuar ne dhe kemi ngritur neve të gjithë kazusin dhe pjesa e faturave dhe kompanive fiktive, të cilët për hir të vërtetës është i gjithë informacioni i cili ka ardhur nga LSI-a. Dhe kjo lidhet vetëm me inceneratorin e Elbasanit, ndërkohë që ne kemi inceneratorin e Fierit, inceneratorin e Tiranës, të cilët janë mbrojtur publikisht nga kryeministri, janë bërë procedurat nga kryeministria, nga sekretari i përgjithshëm i kryeministrisë dhe janë përfshirë tre ministra, ai i financave, sot zëvendës kryeministër Arben Ametaj, ish ministër Damian Gjiknuri, sot sekretari i përgjithshëm i Partisë Socialiste, dhe tre kryetar bashkish, Erjon Peliaj, Armando Subashi dhe Qazim Sejdini. Këto përfshirë rjetin e të gjithë personave të cilët kanë miratuar procedurën, sekretarët përgjithshëm, komisione vlerësimi ofertash, sot një nga sekretarët e përgjithshëm, zoti Alqi Blako, është deputet i Partisë Socialiste, ish zyrtar i Lëvizjes Socialiste për Integrim. Këto janë rrjeti i plotë të gjithë personave që duhet ishin sot përpara drejtësisë. Shumë mirë që është zoti Lefter Koka, po nuk është mjaftueshëm zoti Lefter Koka. Tek inceneratori i Elbasanit është bërë një mbledhje e grupit parlamentar të Partisë Socialiste dhe e ka mbrojtur një skenë krimi që sot është sekuestruar, e ka mbrojtur Edi Rama dhe të gjithë deputetët e Partisë Socialiste. Ato të gjithë sot duhet jenë për para drejtësisë. Kushdo që i ka dhënë mbrojtje politike, kushdo që i ka dhënë mbrojtje kësaj afere kriminale, sot duhet jetë për para drejtësisë. Zonja Tabaku, ti marim me radhë. Në padin tuaj, sigurisht janë emrat që ju përmëndët. Cili ka qenë roli i gjithse cilit nga këta ministra dhe i kryeministrit Rama në çështjen e inceneratorëve? Të kryeministrit Rama nuk kam nevojë që t'ju them unë, ju si gazetari vjetër, Renaldo e dini se sa herë ka dalë ai për zot, si e ka mbrojtur në parlament, sa herë jam sulmuar unë dhe zoti Basha kur kemi folur për inceneratorët, sa herë është sulmuar komisioni hetimor, i gjithë debati që ne kemi pasur edhe në miratimin e buxhetit fundit në fakt ka pasur në thelbin inceneratorët. Përveç faktit që kryeministria ka marrë vendime të Këshillit të Ministrave për të gjitha procedurat koncesionare. Çdo procedurë koncesionare është bërë në bashkëpunim, në mbështetje dhe ligjërisht të drejtuar nga Ëngjëlla Gaçi, nga sekretari përgjithshëm i kryeministrisë. Thënë kjo, secila prej ministrive,
Ministria e Mjedisit, Ministria e Infrastrukturës dhe Ministria e Financave janë përgjegjëse për një pjesë të ndryshme të procesit. Ministria e Mjedisit, e cila duhet ishte e para që duhet thoshte që inceneratimi nuk është një zgjidhje për mjedisin, ashtu siç thotë dhe raporti i Komisionit Lartë Shtetit, raporti i Komisionit Evropian, duhet ishte që ta kundërshtonte, ajo e ka iniciuar këtë procedurë. Ndërkohë që një nga arsyet sepse zoti Lefter Koka është arrestuar është për faktin që nuk ka pasur kompetencë që ta lançojë këtë procedurë. Dhe unë e di se si një ministër mund të lançojë një procedurë prokurimi kur Komisioni Prokurimit Publik, kur çdo institucion tjetër varet nga zyra e kryeministrit. Pra është kjo lidhja direkte me kryeministrinë së pari. Së dyti, Ministria e Infrastrukturës ka qenë pjesë përgjegjëse të gjitha procedurave. Procedurat koncesionare hartohen duke pasur parasysh edhe ministri të përgjegjëse dhe Ministria e Infrastrukturës sot në buxhetin e saj paguan inceneratorët. Së treti, Ministria e Financave është përgjegjëse për pjesën financiare, ka dhënë ajo okay. Në fakt ministri Shkëlqimcani është larguar nga detyra sepse nuk e ka dhënë okay dhe kjo është një nga temat që un jam duke diskutuar edhe në komisionin hetimor dhe është një nga çështjet që un po ngre edhe në komisionin hetimor. Të tre ministrit janë përgjegjëse bashkë përgjegjëse. Kështu që Lefter Koka i vetëm nuk e ka bërë dot. Sepse një kontratë koncesionare, ajo e Elbasanit, unë e kam faktuar më parë, ka kaluar 17 procedura brenda ditës. Është negociuar kontrata, ka shkuar kontrata në gjithë ministrit brenda ditës, është kthyer përgjigje nga gjithë ministrit brenda ditës, është hartuar VKM-ja, është miratuar VKM-ja nga Këshilli i Ministrave. Është kthyer mbrapsht dhe është firmosur kontrata, është njoftuar, duhet rish 7 ditë hapur nëse ka ankesa, është mbyllur brenda ditës. Pra, të gjitha këto veprime nuk bëhen dot nga një ministër. E gjithë kjo procedurë është një procedurë që ka pasur vullnetin politik, mbrojtjen politike dhe ligjore të kryeministrit, po edhe të njësër ministrive dhe në mënyrë të veçantë të tre kryetarëve të bashkive, Erjon Velia i pari, Qasim Sejdini dhe Armando Subashi, që sot janë duke i zbatuar. Zonja Kryemandhi gjatë ditës së djeshme deklaroi edhe se ka prova që ka përfaqësues përgjegjës jo vetëm nga jo vetëm majtas, por edhe djathtas u shpreh. Si e morët ju këtë deklaratë saj? Në fakt nuk kam arritur dot ta dëgjoj, po e dëgjoj tani. Zonja Kryemandhi ka bërë denoncimet e saj për inceneratorët. Besoj që çdo provë që ka mund ta thotë publikisht, pas kush nuk e mohon dot faktin që Partia Demokratike ka ngritur këtë çështje nga asgjëja. E kemi provuar në momentin që, dhe po ja u them tani, po e kujtoja mbrëmë me stafin, në vitin 2015, kur u krijua procedura e parë koncesionare dhe më pas kur pasoi ajo e fjerit, me stafin ne kemi harxuar ditë javë të tëra për të provuar që është e njëjta kompani. Kanë qenë vetëm dy media kurajoze në fakt që njëra prej tyre sot është përballet edhe me padi penale nga ana e zotrusit të inceneratorit, Klodian Mërtirit, Media Birë, e cila më pas ka pasuar me fakte tjera që ne nuk i kishim, por njëkohësisht edhe revista Monitor, por kanë qenë të pak të ato që e kanë denoncuar. Unë duhet falenderoj Euronews-in, se ka qenë një nga dy mediat e vetme në fakt që nuk e kanë hequr mikrofonin, kur unë për para parlamentit kam thënë që po ngrem një komision hetimor. Ka pasur një heshtje mediatike të jashtëzakonshme, dhe askush nuk e akuzon dot sot Partinë Demokratike që nuk ka folur. Unë dhe kushdo tjetër që ka folur për këtë çështje sot jemi përballë me padi penale. Para një javë më ka ardhur një padi tjetër penale nga Mirel Mërtiri, përveç të tjerave. Kam shkuar, kam parë inceneratorët dhe kam pasur sulm fizik nga persona me rekorde kriminale. Kështu që për mua sot të diskutojmë se çfarë denoncimesh ka bërë Partia Demokratike në këtë periudhë për inceneratorët është e kotë. Kushdo ka një memorie, mediat janë atje që të gjithë shikojmë kur është bërë padia Partisë Demokratike, interpelanca ime, denoncimi i parë, i shtrirë në kohë. Pa lënë jashtë as kënd të përfshirë në aferën e inceneratorëve. Zonja Tabaku, nga hetimet e SPAK rezultoi se ish ministri Koka ishte drejt për drejt i përfshirë, sepse i kishin kaluar një shumë e madhe parash, drejt për drejt ti, si që pretendon edhe SPAK. Në padin tuaj, a keni dorëzuar prova apo fakte se edhe ministrat e tjerë që ju përmëndni, Ahmetaj apo Gjiknur, janë të përfshirë dhe kanë marë para drejt për drejt, si që ishte rasti i zotit Koka? Në padit tona, të cilat unë mund t'ja usiguroj edhe ju më vonë, jemi marë komplet me procedurën koncesionare dhe përfshirën e këtyre personave në procedurën koncesionare. Si pjesë e komisionit hetimor që unë po drejtoj tani, jam pikërisht duke bërë këtë. Media juaj e ka pasqyruar shumë sakt
faktin që ne kemi pasur një debat shumë të gjatë me sektorin bankar, po njëkohësisht dhe me zotrusit e inceneratorëve dhe i kërkojmë atyre kush janë kompanitë kontraktore që ju keni. Ndërkohë që flasim, ne akoma nuk na i kanë dorëzuar kompanitë kontraktore. Dhe arsyeja se pse ne i kërkojmë kompanitë kontraktore është pikërisht kjo. Është pikërisht kjo për të vërtetuar akuzat për përfitime direkte. Kompani fiktive janë hapur për të marrë para pa bërë asnjë punë nën kontraktor. Për zotin Alqi Blako, ne i kemi provat për babain e tij të paguar nga inceneratorët, dhe ndërkohë i kemi kërkuar dhe sektorit bankar ekstraktet financiare të personave të lidhur me të. Jemi në proces hetimi, unë besoj që edhe SPAK-u, duke qenë se ka më shumë ndoshta akses dhe fuqi, ndoshta mund të ketë avancuar më shumë në këtë, por informacioni që ne kemi është ky që ka përfitime edhe të personave të tjerë. Ndërkohë që unë duhet ju kujtoj që ka një ligj për sa i përket pastrimit të parave për personat e ekspozuar politikisht që është miratuar pak javë më parë. Dhe unë si pjesë e punës në komisionin hetimor kam kërkuar dhe ekstraktet e kompanive të mëparshme që ka pas zoti Klodian Zoto, Klodian Mërtiri dhe Stella Gugallia dhe lidhje në tyre në mënyrë specifike me ministrin Arben Ahmetaj, sepse kanë pasur kompanitë përbashkëta. Pra, të gjitha këto që unë po të diskutoj janë fronte pune të komisionit hetimor dhe ne jemi në punë sipër, po duhet të them që kemi pasur një përballje të jashtëzakonshme së pari me sektorin bankar dhe së dyti me kompaninë inceneratorit për mungesën e informacionit dhe sigurisht kanë pasur mbrojtjen e anëtarëve të majorancës në komision. Por a ka shumë atë caktuara që ju akuzoni njërin apo tjetrin nga personat e akuzuar prej ju që ka përfituar në këtë aferë? Nuk kam abuzuar asnjëherë me fjalën që ta abuzoj sot me fjalën, kam folur gjithmonë me fakte dhe me prova. Do të presim të gjithë informacionet dhe do të bëjmë gjithë informacionet publike. Po arsyeja se pse ne kemi kërkuar informacioni nga sektori bankar dhe kemi pasur edhe një sulm mediatik të paprecedent, në fakt është pikërisht për këtë arsye, për lidhjen, për të provuar lidhjet e kompanive nën kontraktore me zyrtarët e qeverisë, për cilat unë kam indicje, kam informacione, po duaj që ta provoj këtë edhe zyrtarisht. Sa padi janë bërë kundrejt personave të ndryshëm, përfaqësues të ndryshëm të Partisë Demokratike lidhur me inceneratorët për shpifje? Një padi ka ardhur dy javë më parë, drejtuar kryetarit të Partisë Demokratike, sekretarit përgjithshëm, mua si kryetare komisioni, zonjësina Zhupa dhe zotit Belind Këliqi. Përveç kësaj, janë të pak të në 4 padit të tjera bërë zyrtarëve të Partisë Demokratike, janë po të njëtë zyrtarë në fakt që e kanë denoncuar, grupi zyrtarëve, disa për e tyre janë pjesë e komisionit hetimor, po përveç antarëve të komisionit hetimor është deputeti i thjerë zoti Luan Baçi që ka pasur një rol në denoncimin e inceneratorit të thjerit. Ju e thatë pak, por edhe nga investigimi i birën rezulton që janë rreth 40 kompani të përfshira. Ju jeni marrë gjatë me këtë çështje, po e zgjeroni tani edhe në komision. Nëse mund ta shpjegojmë për publikun, sepse është mëngjes dhe ta bëjmë pak më të thjeshtë, si ka funksionuar skema? Pra krijohej nevoja për ndërtimin e inceneratorit, jepe koncesionit dhe pastaj si shpërndaheshin këto kompani? Skema ka funksionuar e tillë, dhe po e nis me rastin e inceneratorit Elbasanit, me qënë se është bërë ky kazus dhe është kjo arsyeja për arrestimin e zotit Lefter Koka. Zoti Klodian Zoto dhe zonja Stella Gugallia takojnë kryetarin e bashkisë Qazim Sejdini dhe unë i kam gjithat provuara me shkresa dhe komunikimet. Brënda ditës, zotit Qazim Sejdini i nis zotit Lefter Koka një shkres dhe i thot ka një situatë emergjente për mbetjet në Elbasan dhe unë kam nevoj që të shohim mundësit për incinerimin e mbetjeve. Ndërkohë që në Shqipëri kishte vite që punojnë nga donatorët për një strategji mbetjesh bazuar mbi lendfillet rajonale. Po brënda ditës, zoti Lefter Koka si ministri i mjedisit nisë procedurën, shpall procedurën për me njoftim për ofertën e pakërkuar që vjen nga kompania e zotruar nga zoti Klodian Zoto dhe Stella Gugallia. Një kompani me një aset, me një kapital prej 1 milion lekësh e regjistruar vetëm 2 muaj më parë, pas një eksperiencë në çështjen e inceneratorëve. Hapet procedura, e gjitha në shkelje, të gjithë ministrit japin okej, nuk bëhet njoftimi ndërkombëtar, nuk zbatohet ligji prokurime publike, nuk zbatohet ligji konsultimit publik,
pushteti lokal, sepse në këtë rast kemi një njoftim nga kryetari bashkisë, por këtu është i përfshirë i gjithë pushteti lokal. Është bashki, është i gjithë qarku Elbasanit i përfshirë, dhe jo vetëm qarku Elbasanit, po i gjithë rajoni jug perëndimor i Shqipërisë presupozohet që do të çonte mbetjet në inceneratorin e Elbasanit. Dhe asnjë nga përfituesit, sepse ato përfituesit e zbatuesit e saj nuk përfshihet në këtë proces. Për një periudhë kohore jashtëzakonisht të shkurtër mbyllet procesi i konkurimit dhe brenda ditës bëhen të gjitha veprimet që unë ju thash. Ndërkohë, kompania fillon pa përfunduar procedura koncesionare, blen pajisjet, blen sistemet e incinerimit, sepse nuk kishte asnjë eksperiencë në këtë fushë, i blen me çelësa në dorë, është kontrata, ne kemi të gjitha kontratat e blerjes dhe të gjitha procedurat që janë ndjekur, që pa u mbyllur procedura koncesionare dhe pa e ditur që do të ishte fitues, këto janë realizuar dhe janë sjell dhe ndërkohë brenda ditës firmoset kontrata, mbyllen ankesat dhe fillon procedura e zbatimit. Është e vetmja kontratë në Republikën e Shqipërisë, e cila është pagesa në ditën e firmosjes së kontratës. Pra, pavarësisht bën apo nuk bën punë, pavarësisht volumit të punës, dhe raportet e kontrollit lartë shtetit ose të Ministrisë Financave kanë treguar që nuk është realizuar në mënyrë absolute investimi privat, ashtu si që është bërë dhe investimi publik, pra që do të thotë fondet publike, pagesat kanë vazhduar deri ditën e fundit. Inceneratori Elbasani duhet kishte filluar të shiste energji dhe duhet kishte filluar të punonte me kapacitet plot. Ndërkohë që procedurat për inceneratorin Elbasanit ishin drejt fundit, hapet procedura për inceneratorin e Fierit, pothuajse me të njëjtën ritëm, me të njëjtën shpejtësi, por krijohet një kompani tjetër, jo kompania e parë, në këtë rast zotërohet nga Klodian Zoto, me të njëjtën adresë në Sky Tower. Dhe këtu ishte dhe lidhja që ne arritëm të lidhim bashkë kompanitë. E regjistruar me emrin e Klodian Zotos, përdoret dhe një kompani italiane, ku thuhet që ka 30% të kapitalit. Kompania italiane me 30% kapitalit do sillte ekspertizën. Në momentin që merret koncesioni, një javë pas aksionet e kompanisë italiane shiten për 200.000 lekë të vjetra dhe pronësia i kalon e gjitha zotit Klodian Zoto dhe Klodian Mërtiri dhe e njëjta procedurë është ndjekur për inceneratorin e Tiranës. Po në ndryshim nga inceneratori i Fierit dhe i Elbasanit, inceneratori i Tiranës është grova më e madhe financiare, duke qenë se është një kontratë prej 179 milion eurosh, është me risk të mbajtur nga buxheti i shtetit, që shkon deri në 300 milion euro, dhe nuk ka absolutisht asnjë proces incinerimi, ndërkohë që flasim, pajisjet nuk kanë ardhur, është një landfill atje, dhe është një kompani offshore e regjistruar në Holland, ku gazetarë kur ajo duke përfshirë birnin, kanë shkuar atje në zyrat e tyre dhe kanë parë që nuk ka zyra, është vetëm një adresë. Ndërkohë që po detyrohen gjitha bashkitë që mbetjet e gjitha bashkive të shkojnë me detyrim në inceneratorin e Tiranës. Në inceneratorin e Fierit, ne kemi qenë atje fizikisht, banorët kanë protestuar 3 vite që të mos ndërtojnë atë tokë, sepse ishte tokë bujqësore dhe dëmtoje e gjithë zona, dhe inceneratori ka vazhduar dhe ka marrë pagesën, ndërkohë që flasim janë marrë 24 milion euro nga 28 milion euro. Dhe inceneratori i Fierit e ndryshoi pozicionimin e tij, e ndryshoi vendin e tij, pa procedurë zyrtare, e gjithë procedura e koncesionimit ishte e gjitha në shkelje, njësoj si Elbasani, njësoj si Tirana, dhe e ndryshoi këtë pas një vendim dhe filloi të ndërtohet godina, por akoma nuk kanë ardhur pajisjet e incinerimit. Në qoftë se ju kujtohet, vjet në fund të vitit, ministri mjedisit, dole dhe thanë deri në dhjetor pajisjet do të vinë, ndërkohë që flasim nuk ka asgjë, është sekuestruar dhe incineratori Fierit. Por inceneratorin e Tiranës ka një raport kontrollit lartë shtetit i cili identifikon gjitha shkeljet procedurale, po edhe financiare, dhe tregon që nga 179 milion, shkon në 300 milion kosto e inceneratorit të Tiranës, dhe dëmi që i bëhet banorve, përveç faturave të rritura të pastrimit në Tiran, të cilat janë bërë 3 vitet e fundit për qytetarët dhe për bizneset, ashtu si shpondos tashmë në gjithë Shqipërinë. Cila është kostoja ose sa shuma që ka dalë nga buxheti i shtetit deri më tani për të tre inceneratorët? Që kompanit i kanë marrë të para?
Po, inceneratori Elbasanit ka përfunduar 22 milion euro, është e gjitha e paguar, ndërkohë që janë duke paguar edhe bashkit kosto për depozitimin e mbetjeve. Kjo është kosto që ka marrë koncesionari për ndërtimin e inceneratorit, dhe sigur që kostot e bashkive mund të ndhire në përmjet pagesave që kanë bërë bashkit. Inceneratori Fierit rreth 26 milion euro, ndërkohë që inceneratori Tiranës ka shkuar në mbi 40 milion euro në mosgaboj. Vetëm vitin e kaluar, që ishte viti i pandemis, janë paguar 54 milion euro për të tre inceneratorët, megjithse gjithë ekonomia ishte e bllokuar, megjithse çdo gjë ishte e mbyllur, inceneratorët vazhdonin që ta merrnin rregullisht pagesën e tyre. Ndërkohë që kostot totale të tre inceneratorëve shkon 400 milion euro, dhe kjo është kosto vetëm për ndërtimin e inceneratorëve, sepse secila prej bashkive është duke paguar kosto jashtëzakonisht larta për depozituar mbetjet atje. Zonja Tabaku, ai druheni një hetimi të cunguar që të mbetet deri këtu me këto arrestime që tashmë janë bërë dhe të mos vijohet më tej? Duke lexuar njoftimin e SPAK-ut dje, unë kuptova që është bashkuar padia e Partisë Demokratike me padinë e Partisë Lëvizja Socialiste për Integrim për inceneratorin e Elbasanit. Ne kemi bërë tre padi për Fierin dhe për Tiranën, shtuar Elbasanit, që do të thotë që unë shpresoj që do të vazhdohet. Por edhe për inceneratorin e Elbasanit është të cunguar, sepse nuk ka qenë vetëm zoti Lefter Koka. Procedura ka nisur me qasdim se i dinin. Ka dhënë dorëheqjen shkëlqimtani diku në mes rrugës, pikërisht për të mos ta miratuar këtë, dhe është përfshirë ministri Arben Ahmetaj. Kështu që unë shpresoj që së pari të vazhdohet hetimi për tre inceneratorët e tjerë i plot. Kuptoj që është sekuestruar dhe inceneratori i Fierit, por nuk kam parë akoma absolutisht asnjë njoftim për procedurat, personat e përfshirë tek Fieri, dhe njëkohësisht ai i Tiranës. Për mua deri më sot është i cunguar. Deri kur nuk do të ndalen paditë e Partisë Demokratike? Ne do të vazhdojmë punën në komisionin hetimor. Është java që ne duhet mblidhemi për planin hetimor. Kam qenë duke pritur përgjigjet e fundit, të cilat nuk kanë ardhur akoma as nga kompania koncesionare. Do të vazhdojmë punën me planin hetimor ashtu siç e kemi parashikuar, ndërkohë që unë gjykoj ashtu ju thash pak më parë që pak javë më parë, ndoshta edhe pak ditë më parë, zotruesit e inceneratorëve kanë dorëzuar një padi tjetër në SPAK ndaj nesh, pse po flasim. Kështu që nuk besoj që do të ketë një ndalesë nga ana jo. Ne do të vazhdojmë punë në komisionin hetimor edhe me denoncimet që i kemi bërë kësaj afere çdo ditë. Ju faleminderit zonja Tabaku për këtë intervistë. Faleminderit dhe juve dhe çdo medie që ka reflektuar betejën që ka ndodhur gjatë gjithë këtyre viteve për inceneratorët.